Horoskopi ditor, 28 janar 2026, dashi, sot energjit ju vendosin në një pozicion ku mund të ndiheni veçanërisht të përkushtuar ndaj një shoku, komuniteti tuaj ose një qëllimi personal që ju sjell lumturi. Si profesionist, kjo është një ditë e shkëlqyer për të demonstruar aftësitë tuaja të menaxhimit dhe udhëheqjes në një nivel praktik dhe të frytshëm. Mund të merrni iniciativën për të zgjidhur probleme ose për të kapërcyer pengesa, duke treguar jo vetëm për kushtimin tuaj, por edhe aftësinë për të bashkëpunuar me të tjerët në mënyrë efektive. Sot jeni më të prirur të orientoheni drejt aktiviteteve bashkëpunuese dhe harmonike. Kuçdo përpjekje e përbashkët ka gjasa të shpërblehet. Si profesionist, pjesëmarrja juaj në projekte ku kërkohet bashkëpunim dhe ndarja e ideve ose ekspertizës tuaj mund të ketë ndikim të dukshëm. Shfrytëzoni mundësinë për të ndarë njohuritë tuaja, për të ofruar udhëzime ose për të kontribuar në zgjidhjen e çështjeve komplekse. Kjo jo vetëm që do t'ju forcojë reputacionin profesional, por mund të krijojë edhe mundësi të reja për rritje dhe bashkëpunime të frytshme. Ky është një moment i fuqishëm për të ndërtuar marrëdhënie profesionale të qëndrueshme, për të bashkëpunuar në mënyrë kreative dhe për të përdorur energjinë tuaj drejt arritjes së rezultateve konkrete dhe të dukshme. Demi, sot, dielli po kalon në shtëpinë tuaj të 10 deri më 18 shkurt, duke krijuar një cikël të favorshëm për të njohur dhe nderuar qëllimet dhe ambicjet tuaja profesionale. Instinktet tuaja për përparim janë të mprejta tani, dhe të tjerët po ju vënë re për atë që bëni dhe mënyrën se si e realizoni punën. Mund të përjetoni një periudhë rritjeje në njohje dhe përgjegjësi. Disa projekte ose detyra mund të kërkojnë më shumë llogaridhënie nga ana juaj. Sot, dielli takohet me Vestan, duke e bërë marrjen e iniciativës diçka natyrale për ju. Ju ndiheni të përkushtuar ndaj një qëllimi, ekipi ose projekti dhe energjia juaj për të dhënë më të mirën është e dukshme. Mund të ndodhin momente prekse ose reflektime të ngrohta që rigjallërojnë shpirtin tuaj. Një aspekt Venus-Ceres sugjeron që do të merrni reagime të mira ose mundësi sociale përmes marrëdhënieve profesionale ose biznesore. Personaliteti juaj mund të jetë elementi kryesor i suksesit tuaj aktual. Mënyra si komunikoni, bashkëpunoni dhe udhëhiqni mund të jetë më e rëndësishmja për arritjen e objektivave. Përdorni këtë periudhë për marrëdhënie të mira me shefat, mentorët ose autoritetet që ju mbikëqyrin, si dhe për të ndarë ekspertizën dhe mentorinë tuaj. Ky është një moment i fuqishëm për të rritur prezencën tuaj profesionale dhe për të vendosur themelet e suksesit të qëndrueshëm. Binjakët, sot, të dashur binjak, një interes i veçantë, një temë ose një pasion mund të shndërrohet në një burim të madh motivimi për ju. Është një periudhë kur përkushtimi dhe përqendrimi në mësim, zhvillim personal ose ndarjen e asaj që dini merr një rëndësi të veçantë. Hëna në shenjën tuaj harmonizohet me diellin, Merkurin dhe Venerën, duke nxjerrë në pa natyrën tuaj tërheqëse dhe duke lehtësuar shprehjen e vetes dhe bashkëpunimin me të tjerët. Ky është një moment i shkëlqyer për t'u rigjallëruar, sidomos përmes aktiviteteve mendore, bisedave frymëzuese ose eksplorimeve intelektuale. Mund të shfaqen mundësi për promovime, publikime, arsimin e lartë, udhëtime ose aktivitete që ngrejnë shpirtin. Dashuria juaj për të mësuar dhe për të zbuluar gjëra të reja është e theksuar, dhe jeni të tërhequr nga eksplorimi i shijeve dhe interesave më eksotike. Përdorni këtë ditë për të thelluar njohuritë tuaja dhe për të shfaqur kreativitetin në mënyra që të pasurojnë jetën tuaj personale dhe profesionale. Energjia juaj intelektuale dhe aftësia për të komunikuar do t'ju jap një avantazh të dukshëm sot. Gaforja, sot, e dashur gafore, ndiheni të motivuar të përballeni dhe të zgjidhni një problem dhe keni vendosmërinë për të përfunduar atë që nisni. Ky është gjithashtu një moment i favorshëm për të dhënë ose marrë mbështetje të palkundur nga të tjerët. Hëna e sotme përforcon fokusin tek bota juaj e brendshme, emocionet dhe gjithçka që ndodhet pas skenave apo është e fshehur. Ju mund të gjeni kënaqësi të madhe duke i kushtuar më shumë vëmendje dhe kujdes një qëllimi të veçantë, një marrëdhënie ose një projekti. Është një kohë e shkëlqyer për përqendrim, fokus të thellë dhe për të ndjerë një mision, pasion ose qëllim të shtuar.
situatat, njerëzit dhe aktivitetet që ndihmojnë në shërim, përmirësim, rritje dhe transformim janë veçanërisht tërheqëse sot. Shfrytëzoni këtë ditë për të thelluar lidhjet tuaja emocionale dhe për të investuar energji në çështje që kanë kuptim të madh për ju. Luani, sot, i dashur luani, një vëmendje e veçantë ndaj një marrëdhënieje ose një personi në jetën tuaj është në fokus. Kjo është një kohë e fuqishme për përkushtim dhe mbështetje, por edhe për biseda të lehta dhe shoqëri. Mund të jeni aty për ditë në një moment të vështirë dhe kjo sjell ndjenja të forta bashkëpunimi dhe besimi. Sot mund të gjeni veten duke mbështetur besimet, idetë ose vizionin e dikujt tjetër, dhe kjo mund të jetë e dukshme për të tjerët. Ju tërhiqni njerëz të dobishëm dhe të sjellshëm dhe jeni veçanërisht të favorizuar për këshillim, marrëveshje dhe negociata. Gjithashtu, mund të jetë më e lehtë të kuptoni punën tuaj ose të lidheni me qëllimet dhe prioritetet tuaja. Ndërveprimet dhe lidhjet me të tjerët vinë natyrshëm, por marrëdhënia me vetveten është gjithashtu në fokus dhe sot keni mundësinë ta përmirësoni atë ndjeshëm. Virgjëresha. Kjo është një kohë e fuqishme për të lidhur me motivimin tuaj për të përmirësuar jetën e përditshme, e dashur virgjëresh. Ndërkohë, ju po e shijoni këtë proces ndërsa angazhoheni. Sot mund të jeni shumë të vendosur për të zgjidhur probleme, për të përmirësuar mirëqenien dhe për të rregulluar gjërat që ju nevojiten. Ju mund të jeni të përkushtuar ndaj punës, detyrave të përditshme, ndihmës ndaj të tjerëve ose organizimit të jetës suaj. Jeni gati të përballoni gjërat e vogla që duhet të bëhen. Shfaqja e ndihmës konkrete dhe e mirëdashjes mund të jetë në fokus. Gjithashtu, kjo është një periudhë e favorshme për të sjellë më shumë harmoni në mjedisin e punës, detyrat, rutinat ose jetën tuaj të përditshme. Mund të shfaqen edhe mundësi sociale ndërsa ndiqni qëllimet tuaja për punë, shëndet dhe kujdes për veten, ose thjesht për të shijuar më shumë këto aktivitete. Peshorja, sot jeni më të fokusuar dhe të vendosur, e dashur peshore, por edhe të gatshëm për të bërë një detoks emocional dhe për të ruajtur ritmin tuaj. Kjo është një kohë e mirë për të shijuar momentin dhe për të bashkëpunuar me të tjerët, të cilët, më shumë se zakonisht, vlerësojnë shpirtin dhe energjinë tuaj. Transitet e sotme mbështesin marrëdhëniet tuaja sociale. Venusi po kalon në shtëpinë tuaj të 5 diellore, një sektor i krijimtarisë, shprehjes dhe dashurisë, dhe do të vazhdojë ta bëjë këtë deri më 10 shkurt. Kjo mund të jetë një periudhë argëtuese dhe e lojshme, ku jeni më të gatshëm të dilni jashtë zonës suaj të rehatisë për të shijuar jetën ose për të shprehur ndjenjat. Sot mund të shijoni ngjarje të lumtura që lidhen me krijimtari, romancë ose aktivitete argëtuese. Ndiqni emocionet tuaja, ndiheni më të lirë, më të sigurt dhe më të lumtur. Akrepi, transitet e planetëve sot forcojnë aftësinë tuaj për të fokusuar tek aktivitetet dhe përkushtimet në shtëpi, i dashur akrep. Ju mund të zgjidhni me lehtësi dhe shpejtësi probleme që lidhen me sigurinë tuaj personale dhe të familjes, sidomos çështjet financiare dhe shpenzimet e përbashkëta. Një bisedë e rëndësishme, një zbulim apo informacion i ri mund të hapë mundësi të jashtëzakonshme për të përmirësuar kushtet e jetesës, punës ose marrëdhëniet familjare. Sot do ndiheni më të mbështetur dhe të kuptuar nga njerëzit që ju rrethojnë, duke përfituar nga koha e kaluar me të dashurit dhe bashkëshortin ose partnerin, përveç kësaj. Kjo është një ditë ideale për të forcuar marrëdhënien me veten. Kujdesi ndaj vetes dhe aktet e vetë nurturimit si relaksimi, meditim ose aktivitetet që ju japin kënaqësi, mund të përshpejtojnë ndjenjen e balancës dhe qetësisë. Sot mund të ndiheni të motivuar për të bërë përmirësime të vogla, por të rëndësishme në ambientin tuaj, duke filluar nga organizimi i hapësirës, përfundimi i detyrave të shtëpisë ose ndryshimet në rutinën ditore. Angazhimi juaj i qartë dhe përkushtimi do sjellin rezultate konkrete dhe ndjenja të forta sigurie. Shigjetari, sot, i dashur shigjetar, mund të ndiheni të tërhequr nga pasioni për një interes personal, një hobi, ose të mësoni diçka të re dhe të veçantë.
Energjia juaj është e favorshme për të përqendruar në vetë zhvillim, studime ose projekte kreative që ju japin kënaqësi dhe ndjenja të realizimit. Sot është gjithashtu një ditë e shkëlqyer për marrëdhëniet personale dhe romantike. Njerëzit rreth jush mund të jenë më të kujdesshëm, mbështetës dhe vlerësues se zakonisht, duke sjellë ndjenja të ngrohta dhe biseda pozitive që rrisin motivimin dhe lumturinë tuaj. Kjo është një mundësi për të ndërtuar lidhje të forta dhe për të marrë komente konstruktive ose vlerësime për atë që bëni. Me energjitë e ditës do keni mundësi të fokusoheni më shumë tek momenti i tanishëm, duke përfunduar gjëra që ndonjëherë i lini për më vonë. Nëse kanalizoni energjinë tuaj për të bërë plane, për të organizuar ambientin tuaj personal ose për të përmirësuar rutinën, rezultatet mund të jenë jashtëzakonisht pozitive. Këshilla e ditës: mos kini frikë të shprehni ndjenjat dhe interesat tuaja. Investimi në hobi, vetë zhvillim dhe marrëdhënie personale do sjellë kënaqësi dhe stabilitet. Sot është një ditë për të ndjerë mbështetje dhe për të vlerësuar bashkëpunimin dhe ngrohtësinë e njerëzve që ju rrethojnë. Britsjapi, sot është një ditë e shkëlqyer për të fokusuar tek gjërat që ju japin ndjenja sigurie dhe kënaqësie. I dashur britsjap, mund të ndiheni të tërhequr për të investuar kohë dhe energji në pasuritë tuaja më të vlefshme, në ambientin tuaj shtëpiak ose në përmirësimin e komoditetit dhe sigurisë personale. Ndërsa mund të kërkoni përvojë të reja ose një pauzë nga rutina e zakonshme, ju e kuptoni rëndësinë e stabilitetit dhe jeni të gatshëm të punoni për të. Sot, vëmendja juaj është tek financat, siguria materiale, aktivitetet që sjellin kënaqësi të thjeshtë dhe komoditet, si dhe për të shijuar momentet e relaksimit dhe argëtimit të vogël. Atmosfera në shtëpi dhe me familjen ka gjasa të jetë ngrohtë dhe miqësore. Aktivitetet që ofrojnë rehati, përkujdesje për veten dhe rritje të vetbesimit mund të jenë në fokus, dhe tërheqja e burimeve të duhura do të jetë më e lehtë sot. Sot ndiheni më të lumtur dhe të kënaqur kur ndiheni të sigurt dhe rehat. Mund të jetë një ditë e mirë për të bërë blerje të dobishme për shtëpinë ose për të rregulluar ambientin tuaj në mënyrë që të sjellë më shumë qetësi dhe energji pozitive. Këshilla e ditës: përdorni këtë ditë për të krijuar stabilitet, për të investuar në rehati dhe për të vendosur themele të forta në aspektet materiale dhe personale të jetës suaj. Kujdesi për ambientin dhe vetveten sot do ju sjellë qetësi dhe lumturi. Ujori, sot, energjitë e ditës ju ndihmojnë të ndiheni më të motivuar dhe të përqendruar në qëllimet dhe aspiratat tuaja personale. Mund të vlerësoheni për përgjegjësinë, për kushtimin dhe gatishmërinë tuaj për të bërë sakrifica personale për të ndihmuar të tjerët. Kjo është një periudhë kur populariteti juaj rritet. Miqtë dhe shokët mund t'ju sjellin kënaqësi dhe mbështetje të veçantë. Fjalët tuaja dhe prezenca juaj janë të vlerësuara, dhe karizma natyrore që posedoni duket më e fortë se zakonisht. Ju ndiheni më të hapur dhe transparent ndaj ndjenjave tuaja, duke e shprehur dashurinë, mirësinë dhe përkujdesjen më lehtë. Sot është një ditë e shkëlqyer për biseda dhe diskutime që mund t'ju motivojnë ose t'i ndihmojnë të tjerët. Çdo komunikim që bëni ka potencialin të rikthejë energji pozitive, të shërojë marrëdhënie dhe të forcojë lidhjet tuaja shoqërore. Përdorni këtë ditë për të ndërtuar marrëdhënie të reja, për të thelluar ato ekzistuese dhe për të shprehur mendimet dhe ndjenjat tuaja pa frikë. Këshilla e ditës: shfrytëzoni energjitë e ditës për të përmirësuar lidhjet personale dhe profesionale. Bisedat që zhvilloni sot mund të sjellin qetësi, kënaqësi dhe mbështetje të vlefshme për ju dhe të tjerët. Kujdesi ndaj marrëdhënieve dhe hapja ndaj bashkëbisedimit do t'ju ndihmojë të ndiheni të plotësuar dhe energjik. Peshqit, sot, energjia juaj rrjedh lirshëm, duke ju ndihmuar të përfundoni punët dhe përgjegjësitë me më pak mundim se zakonisht. Kjo mund t'ju ndihmojë të përparoni më shpejt dhe të arrini rezultatet që dëshironi në punë ose projekte personale. Gjithashtu, do të përpiqeni të krijoni një atmosferë paqësore dhe të sigurt rreth jush. Ky është një moment i shkëlqyer për të bërë sakrifica të vogla për të ndihmuar të tjerët, sepse sjellja juaj e këndshme dhe e përkujdesur do të hapë dyer dhe mundësi të reja. Introspektimi që bëni sot mund të jetë shumë konstruktiv. Shikimi më i thellë i marrëdhënieve dhe sjelljeve tuaja mund t'ju ndihmojë të kuptoni modelet e fshehura dhe të merrni vendime më të mira.
Ju jeni të aftë të vini re gjëra që të tjerët mund t'i humbasin, dhe kjo aftësi ju ndihmon jo vetëm në jetën personale, por edhe në çështjet praktike dhe financiare. Këshilla e ditës. Shfrytëzoni intuitën dhe vëmendjen ndaj detajeve të fshehura për të përmirësuar marrëdhëniet dhe vendimet tuaja. Bashkëpunimi me të tjerët dhe një qasje e qetë, e mençur do t'ju ndihmojë të krijoni mundësi dhe të arrini sukses në fusha të ndryshme të jetës.